Shkronja Elif, faqja 7. Elifi lidhet me shkronja tjera vetëm nga ana e djath. Elifi është tingull grikor që artikulohet në pjesën e poshme të gojës dhe fytit. Ushtrime. Me ndihmën e zanoreve të shkurtra, E, I, U, e lexojmë Elifin. Kur kjo shenjë, fetha, qëndron mbi një shkronjë, lexohet si E e shkurtër. E, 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 E. Kur kjo shenjë, kesreja, qëndron në një shkronjë, lexohet si kur I e shkurtër. I, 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 I. Kur kjo shenjë, dhamme, qëndron mbi një shkronjë, lexohet sikur u e shkurtër.